Konsumatorët familjarë që do të hargjojnë më shumë se 800 kWh energji elektrike në muaj, do të paguajnë me çmimin e tregut 42 lekë të rinj për çdo kilovat. Kjo bëhet ditur nga Ministra e Transportit dhe Energjetikës, Belinda Balluku, e cila ka folur në detaje për ndryshimin e kësaj skeme, që përfshin si pasaj jo më shumë se 4% të familjeve shqiptare. Kjo paketë nis me vendosjen e fashës 800 kWh, e cila vjen si një rezultat i një analize të thellë që ne kemi bërë me të gjitha ndërmarrjet shtetërore të cilat kontribuojnë në fushën energjetike. Kjo fashë, për të thënë numrat sakt, i përket një grupi shumë të vogël abonentësh. Mbi 96% e abonentëve familjar konsumojnë 800 kWh në muaj. Dhe në tabelën që mund të shfaqet tani, ne kemi bërë edhe një pasqyrim se si janë të shpërndarë përqindja e konsumit sipas kilovatorëve për familje. Në ndërkohë, kjo 4% e abonentëve familjar përbën 19% të volumit të konsumit vendas. Pra vetëm 4% e abonentëve familjar konsumojnë 19% të 100% të volumit që krijohet nga Mishela. Duke pasur parasysh këtë fakt, gjithashtu ne kemi bërë një analizë për të dalë te kjo fashë 800 megavator dhe për të mos krijuar problematika për familjet të cilat kryen aktivitetet shtëpiake të përditshme bazuar mbi energjinë elektrike. Është një fakt që në Republikën e Shqipërisë të gjitha familjet, bizneset e vogla, por madje edhe disa bizneset të mëdha, i kanë bazuar gjithë aktivitetet e tyre mbi energjinë elektrike. Kështu që ne na është dashur të bëjmë një analizë se çfarë përfshin konsumi i fashës 800 megavator, ku janë të gjitha pajiset shtëpiake me një aktivitet normal gjatë muajit. Sipas gjithë llogarive tona, efektet e fashës 800 kilovator, pra duke vendosur fashën 800 kilovator nga data 1 tetor, në 15 muajt e ardhshëm, pra nga 1 tetori i 2022-shit deri në dhjetor të 2023-shit, ne do të kursejmë 100 milion euro. Gjithashtu, parashikohet që të kemi edhe një ulje me 2.5 të konsumit të përgjithshëm të energjisë. Balluku tha se ka filluar një projekt për vendosjen e paneleve diellore në terracat e pallateve. Me këtë projekt qeveria do të financojë 70% të çmimit për çdo konsumator që zgjedh të instalojë panele diellore. Ky stimulim bëhet me qëllim ndikimin e shtimit të alternativave për sigurimin e energjisë elektrike, krahas burimit të deritanishëm që janë hidrocentralet dhe importi. Mbështetja për panele diellore do të vazhdojë pa afat derisa skema për pagesë me çmimin e tregut të energjisë për dhjetorin e vitit 2023 bën të ditur ministri i transportit dhe Energjetikës Belinda Balluku. Ky vendim pritet të hyjë në fuqi në muajin tetor, por gjithsesi varet nga aprovimi që do të bëjë Enti Rregullatori i Energjisë Elektrike, pasi ky është institucion që i vëvulën përfundimtare këtij ndryshimi.